Çfarë duhet të pini për të qetësuar dhimbjet e stomakut? Ka shumë arsye që mund të shkaktojnë shqetësime lokale në stomakun tuaj, nga tretja e thjeshtë te ulçera dhe helmimi. Kur keni simptoma, dhimbja mund të jetë e pakëndshme në rastin më të mirë dhe dobësuese në rastin më të keq. Sidoqoftë, ju mund të lehtësoni lehtësisht dhimbjet me këto pije. Çaj kamomili. Kamomili është ndoshta pija më e famshme për trajtimin e shqetësimeve të stomakut, pasi ndihmon në uljen e shqetësimeve të stomakut dhe simptomave të sindromës së zorëve të irrituara. Kamomilin mund ta konsumoni si pije. Për ta përgatitur vetë, merrni 4 lugë kamomil të thatë. Hidhini ujë të nxehtë dhe lërini për 5 deri në 10 minuta mbuluar me kapak. Nëse përdorni kamomil të freskët, gjithçka duhet të bëni është të hidhni ujë të nxehtë dhe ta lëm për 3 minuta. Çaj nenexhiku. Nenexhiku vepron si antispazmodik i traktit gastrointestinal, që do të thotë se qetëson muskujt e stomakut dhe përmirëson tretjen. Kjo është arsyeja pse disa restorante shërbejnë çaj nenexhiku në fund të vaktit. Çaj xhenxherfili. Arsyeja pse xhenxherfili është kaq i dobishëm është se ndihmon në lëvizjen e traktit gastrointestinal. Xhenxherfili mban organizmin e qetë, duke ndihmuar kështu edhe në lehtësimin e përzierjeve.